specialistë të trafikut urban dhe interurban pranë DVP Korçë bën dalimin e shtetasi DD 40 vjeç banues të Bilisht Devoll i shpallur në kërkim për vepra penale, drejtimi automjeteve në mënyrë të paregullt dhe largimi nga vendja aksidentit. Ky shtetas më datë 25/6/2022 në qytetin e Bilishtit, duke drejtuar pale i drejtimin me titi Fiat, ka përplasur me titi BMW me drejtues shtetasin CL duke i shkaktuar dëme materiale dhe më pas është larguar nga vendja aksidentit. Specialistët për hetimin e krimeve në komisaratin e policisë Pogradec bën dalimin e shtetasit në kërkim AP 30 vjeç banues të fshatit Tushëmish Pogradec pasi gjykata e apelit Korçë me vendimin e datës 28/4/2022 e ka dënuar me 1 muaj burg për veprën penale mbajtja pa leje dhe prodhimi armëve, armëve të shpërthyese dhe i municionit. Gjithashtu, nga këto struktura u referuar materiale në prokurori dhe filloi procedimi penal në gjendje të lirë për shtetasit M 66 vjeç dhe LA 45 vjeç, banues të fshatit Buçimas Pogradec për veprën penale plagosja e lehtë me dashje, pasi në këtë fshat gjatë një konflikti të çastit kanë goditur njëri tjetrin me grushte dhe me sende të forta. AS 58 vjeç, banues në fshatin Buçes Pogradec për veprën penale ndërtimi pa liçëm, pasi u konstatua duke kryer punime pa leje në këtë fshat. Specialistët për hetimin e krimeve në komisariatin e policisë Malish referuan materialet në prokurori dhe filloi procedimi penal në gjendje të lirë për shtetasit EB 35 vjeç dhe UA 18 vjeç, banues në Malish për veprën penale plagosja e lehtë me dashje, kryer në bashkëpunim, pasi kanë goditur me grushte në fytyrë shtetasin në B. Materialet i kaluan prokurorive të rrethëve gjyqësore Korçë Pogradec për veprime të mtejshme.